Ndërkombëtarët kanë dënuar trajtimin e Izraelit ndaj aktivistëve pro-palestinez që ndodheshin në bordin e një flotileje ndimash për në Gaza, e cila u ndalua nga forcat detare izraelite. SBA, Mbretëria e Bashkuar, Franca, Italia dhe Kanadaja ishin mes vendeve që shprehen zemrim pasi ministri i sigurisë kombëtare i ekstremit të djathtë Itamar Ben-Gvir postoi një video ku tregonte veten duke u tallur me aktivistët e gjunjëzuar me duart e lidhura pas shpine. Veprimet e tij gjithashtu tërhoqën kritika të rralla nga kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu, i cili tha se ato nuk ishin në përputhje me vlerat e Izraelit. Një grup i të drejtave të njerëzit që përfaqësonte 430 personat nga më shumë se 40 vende që morën pjesë në flotiljen globale Sumud, kërkoi lirimin e tyre. Në këtë flotilje ndodhej edhe shtetasi shqiptar Baki Goxhaj. Flotilja, e cila mbante një sasi simbolike ndihmash u nis për të nxjerrë në pa kushte të vështira për palestinezët në Gazën e shkatëruar nga lufta. Izraeli e hodhi poshtë atë si një mashtrim PR në shërbim të Hamasit. Më shumë se 50 anije që merrin pjesë në flotiljen globale Sumud u nisën nga Turqia të njëjtën e kaluar. Të hënën në mëngjes, komandot armatosura detare izraelite filluan të kapnin flotën në ujërat ndërkombëtare në perëndim të Qipros, rreth 460 kilometra nga bregu i Gazës, i cili është në një bllokadë detare izraelite.